Së shpejti do të nisë spektakli më i madh rinor në Korçë, Rin Show. Për herë të parë në këtë format kaq të dashur për të rinjt, bashkohen gjimnazistët e gjithë qarkut të Korçës, si dhe studentë Universitetit Fanoli. Është një nga formatet të cilat prodhojnë talente të reja në fushën e aktrimit, baletit, këngës, instrumentave. Jam e lumtur që nga viti në vit ky format rritet, interesi është i jashtëzakonshëm dhe në këtë edicion shpresoj që do të kemi artistë shumë mirë, shpresoj që do të jenë shfaqje shumë interesante. Aktualisht nxënësit e shkollave të mesme janë duke zhvilluar provat në ambientet e qendrës së re të kulturës dhe inovacionit. Të gjitha shkollat sigurisht që pretendojnë përfitore, por unë mendoj që nuk ka rëndësi sa kush fiton në fund, rëndësi ka eksperjenca që kemi fituar, edhe këto 3 vite të gjimnazit i kemi kujtime shumë të bukura. Aktualisht jemi duke bërë prova, kemi gati 5 skeqe për të bërë, janë nësite edukative dhe gazmore, gjithashtu. Me këtë përgatitje që po shoh, besoj se këtë vit e kemi në kupën dhe të ka konkurrencë. Po bëjmë disa prova me vajzat e grupit tim për muzikë, po mundojmë sjellim sa më shumë rock këtë Rin Show. Gjithashtu shkolla po bën disa prova për kërcime dhe aktrime në numra të ndryshëm. Shpresojmë të japim më të mirë në këtë konkurs dhe me fitore raqë. Ky spektakël maratoni të rinjve tashmë është kthyer në një traditë për Korçën duke shënuar këtë vit edicionin e tij të 16.